Edhe një herë, edhe një herë, pamjet filmike nuk janë tabelë rezultati. Tabela e rezultatit është dokumenti zyrtar. Fleta e votimit është dokumenti zyrtar. Unë shoh dokumentin zyrtar, nuk shoh pamjet filmike. Ti ke pa pamjet filmike, ti ke gjetur mospërputhje, ne po provojmë atë që ke gjetur ti. Si është, është e vërtetë ashtu si gjetur ti, apo është e vërtetë ashtu si thotë procesi verbal? Unë po analizoj raportin tënd. Po dhe ju besoj pamjet filmike të morën për bazë që vendosën hapjen apo jo? Ne po indicie, morëm si indicie, indicie. Po. Provën që na pa kuti. Në qoftë se na del dhe në kuti, fiton ky. Në qoftë se nuk na del në kuti, ky nuk fiton. Pjesa tjetër është hetim penal, s'është jonë.